Ky është momenti shokues kur shpërthejnë grushtet pasi një deputet rus heq flamurin Ukrainës në një konferencë që pëmbahej në Turqi. Grushtet shpërthyen në një konferencë diplomatike në Ankara, një ditë më parë pasi një person, emri të cilit nuk është bërë i ditur, i merr me forcë flamurin një përfaqësuesi Ukrainës. Oleksandr Marikovski pëmbante në duar flamurin, ndërsa përgatitej të bënte një foto, në momentin kur ai i merret nga duart. Delegati rus shihet të largohet me flamurin në dorë, para se të shpërthejë një përleshje ku grushtet nuk u kursyen. Kjo ndodhi pasi anëtarë të Parlamentit Ukrainas u përpoqën të ndërprisnin fjalimin e delegatëve rus në Asamblen Parlamentare të Bashkëpunimit Ekonomik të Detit të Zi. Delegatët Ukrainas mbanin në duart flamujt e vendit të tyre dhe ishin vendosur para anëtares së Dumës ruse Ola Timofeeva. Pas incidentit, konferenca u ndal dhe delegatëve ju kërkua që të largoheshin nga holli. Gjithçka ndodh ndërkohë që Rusia pretendon se Ukraina u përpoq të vriste presidentin Vladimir Putin në një sulm me dron mbi Kremlin, akuz kjo që vetë Kievi e ka hedhur poshtë. Ndërkohë që një ditë më parë, Kremlini akuzoi SBA-n se qëndron pas sulmit të supozuar me dron në Moskë. Vendime të tilla nuk merren në Kiev, por në Washington, tha zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Kievi, sipas tij, bën vetëm atë që i thuhet të bëjë.